Ndërkohë, në këtë periudhë të qarkullimit virozave të ndryshme, shqetësi mbeten fëmijët dhe të sëmundët kronik. Krahas temperaturave të larta, kësaj situate janë shtuar edhe numrin fakti lart i fëmijëve të infektuar me koronavirus. Rastet që paraqiten nëpër qendrat shëndetësore apo në pediatri janë rritur, duke krijuar edhe një far fluksi. Dhe se si po përballohet kjo situatë apo për rekomandimet e mjekëve, ne kemi të ftuar në studio pediatren Sonila Brati, me cilën do të mësojmë më shumë në lidhje me atë se çfarë po ndodhet, çfarë duhet të kemi kujdes. Doktoresh, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit. Kënaqësi që ju kam në studio. Faleminderit. Kemi një situatë, pra të jemi të qartë dhe me shikuesit, duhet ta shohim me shqetësim çfarë paraqitet. Po kemi situat në fakt në rritje të rasteve me COVID, që nga 15 ditë që dyti qershorit është vërejtur një rritje rasteve, jo në këto shifre që janë raportuar, sot nga ministria për një shifre pak më të ullët, por rastet cilët janë rritur çdo ditë. Janë rritur tamponë, në sigurisht janë rritur dhe rastet. Unë mund të them në qendrën ku punoj të pak të një në dy apo një në tre persona, të rritur ka mundësi për të dalë pozitiv me COVID-19. Të rritur, në fakt ndryshe ndodh me fëmijët, unë nuk di se si është situata në që sot atje ka një fluksështuar të vizitave në pediatri dhe atje raportojnë që ka raste, po nuk di ta them si është fluksi përsa e përket pacientëve me COVID-19, po tek ne, ndryshe nga të rriturit, fëmijët janë më pak të prekur, ka pra kemi më pak raste me COVID-19. Jo se nuk kemi, sigur që kemi, po pak më pak se të rriturit, pra nëse ne bëjmë tampon, po them në një mesatare 10 apo 15 fëmijë në ditë, mund kemi asnjë rast, ose mund kemi vetëm një rast me COVID-19, sepse ka viroza të tjera që qarkullojnë në këtë periudhë kohë. Çfarë po ndodh? Se flasim gjithnjë për flukset, kujt i drejtohen së pari familjet, prindrit, flasim gjithnjë për fëmijët. Pra, shkojnë në radhë parë, targetojnë pediatrinë apo shkojnë tek qendra e tyre shëndetësore? Po varet se ka fëmijë cilët drejtohen fillimisht tek ne në qendër shëndetësore, duke qenë që është ndjekja më e mirë edhe ti di pak a shumë e thurinë e fëmijës në një periudhë kohë të caktuar, po ka edhe nga ata që për shkak të panikut shpeshherë që prindërve u zë në orët e vona të darkës detyrohen të drejtohen edhe në pediatri, po edhe për faktin që mund të jetë në një nga ato ditët e pushimit. Kështu që prandaj në fundjavë atje ka gjithmonë më tepër fluks të shtuar sesa qendra shëndetësore. Megjithatë, unë mund të them që ka një lloj ndërgjegjësimi tashmë edhe nga ana e prindërve që nga periudha e pandemisë para dy viteve që përgjithsisht drejtohen në qendër shëndetësore ose nëse nuk vinë dot vet mbajnë të paktën një kontakt me mjekun pediatër, pra e kanë një kontakt qoftë telefonik po edhe duke ardhur vet duke bërë vizitë. Kështu që pak a shumë është e njëjta situatë si në qendrat, edhe ne këto ditë kemi vëritur një shtim të rasteve dhe të vizitave. Unë mund të them që e kemi në fakt që nga periudha e majit këtë gjë. Pra ne që në maj kemi raportuar një shtim të rasteve, një shtim të virozave. E kemi evidentuar të gjë krahasimisht me vitin e kaluar. Po flitet për nën variantin, se janë këto nëndarjet e Omikronit, tani BA.5, që pritet të jetë dominant për pak kohë, mbase nuk është ende. Po ka një, le të themi, një ndarje fluksesh, çfarë janë viroza dhe çfarë është koronavirus? Po kanë fakin. Çfarë ka më shumë, ka virozat stinës apo COVID? Unë mund të them që janë të dyja, në fakt janë dhe viroze prezente, është dhe COVID-19 prezente, pra nuk është se ka më shumë COVID edhe ka më pak viroze. Janë thuajse të dyja në një situatë. Megjithatë, vazhdon në fakt andaj ende tamponi. Një pacient që është COVID pozitiv, që drejtohet tek ne, që ka të paktën edhe një simptom të vetme, që mund të jetë një temperaturë, apo edhe një rinit, apo edhe një dhimbje fyti, apo edhe një dhimbje koke, vazhdon në fakt andaj ende rapid testi. Për fat të mirë, ndryshe nga periudha e enarit, ku Omikroni ishte prezent dhe ne kishëm në fakt një fluks shumë herë më të lartë të pacientëve të prekur, kur kishëm dhe shumë fëmijë, kishte një infektim thuajse familjar, pra përgjithsisht infektoheshi gjithë familja. Simptomat ishin pak më të rënda, ndërsa tani ajo çka ne vëmëreme në variantet e reja ka një zbutje të simptomave, pra të rriturit mund të shfaqin temperaturë një ditë, dy ditë, mbase edhe më pak, mbase edhe vetëm 24 orë, mund të mos kenë dhe temperaturë fare, mund të kenë edhe simptoma fare të thjeshta që mund të jetë një rrufë, një dhimbje koke, një lodhje, një dhimbje fare thjesht fyti dhe vinë dhe drejtojnë te mjeku për të bërë tamponin dhe rezultojnë të jenë pozitiv. Mund të kenë dhe shenjë gastrointestinale sepse dhe ato po i vëmre diare ose të vjella. Raste të tilla, pra këshilloni që të shihen jo më shumë panik, pra të përballohen deri diku në kushtet e shtëpisë apo është i nevojshëm që pacienti qytetari të vijë tek mjeku? Është e nevojshme para. Po kuptojmë që janë simptoma të lehta, të kalohen dhe në kushte shtëpie.
Po, mund kalon edhe në kushte shtëpie sigurisht, po e rëndësishme është për të ardhur te mjeku për të bërë identifikimin e rastit. Kjo është më rëndësishme sepse në fund ditës një person ka edhe familjar të tjerë në shtëpi, ka edhe fëmijë, ka edhe prindër dhe në mënyrë që të mos infektojë pjesën tjetër, është apo edhe shoqërinë apo edhe ambientin e punës, kudo që ai ka kontakte. Kështu që prandaj është rëndësishme ardhja tek mjeku dhe bërja e tamponit. Pastaj mbajtja e kontaktit sigurisht që duhet mbajtur, por ai mund ta kaloj dhe fare thjesht në shtëpi, mund ta kaloj dhe me një antipiretik të thjeshtë, me një paracetamol, edhe pa gjë fare, mund të mos marrë edhe paracetamol, pra mund ta kaloj edhe si një virus normale. Madje unë mund të them që ne në këtë periudhë kohe kemi pasur edhe viroza shumë herë më të forta se sa realisht janë simptomat e Covid në këtë kohë. Ka një perceptim që ka një përqendrim të lartë virozash. Qëndron, është e vërtet? Sidomos për fëmijët? Është e vërtet në fakt edhe unë mund ta them që ne virozat kemi pas një periudhë gjatë kohë nën hije, pra nuk është se ishin të shfaqur. Dy muajt e fundit ndjes përndryrjen ka patur edhe raportime për linë apo jo? Patjetër, po varicela ka më shumë se 2 muaj që është prezente, paktën për një periudhë që nga janari këtij viti ne kemi një shtim të rasteve dhe pacientë dhe fëmijë që paraqiten te ne që kanë probleme me linë e dhëmbëve, e cila është një patologji e cila kalohet në vegjëli, pra biles shpeshherë është më mirë ta kalosh në moshë të vogël sa kur jemi i rritur. Por që këtë periudhë unë mund të them që virozat janë më të shtuara krahasimisht me periudhën e vitit të kaluar, me periudhën e pandemisë ku më shumë u harruan edhe më shumë nuk ishin prezente, po që nga shkurti unë mund të them që ka një rikthim të tyre në mënyrë goxha të lartë. Është qartë. Para disa kohësh, pra le të themi gjatë fazës e egër të pandemisë, fëmijëve ju vesh një atribut, le të themi i keq, sepse shkonin nëpër çerta apo kopshte edhe shkolla dhe sillnin virusin në shtëpi. Mund ta themi të njëjtën gjë aktualisht? Po fëmijët duke qenë në një kontakt të afërt me njëri tjetrin nëpër çerdhe në kopshte kanë një probabilitet shumë të madhe për të sjellë shumë viroza në shtëpi. Megjithatë, ne kemi parë në pandemi dhe në periudhën ku Omikroni ishte prezente që kishte raste që fëmijët mund të ishin zinxhiri i fundit që mund të infektoheshin. Pra, mund të ishin prindërit të parët që mund ta kishin marrë diku tjetër dhe pastaj infektoheshin fëmijët. Po mundësia që të marrin viroza dhe të sjellin pastaj në shtëpi sigurisht qëndron. Pra, shkollë sa janë prezente kanë një jetë kolektive, kanë probabilitete shumë të mëdha për t'i marrë. Edhe në përshkolla, pa diskutim që ekziston mundësia, ti mund të marrësh virus kudo, edhe në një ambient të mbyllur, edhe në një ambient kafeje, edhe në një ambient të një qendre tregtare, nëse ka shumë grumbullime, nëse ka shumë njerëz, pa diskutim që qëndron për të marrë edhe aty një mundësi për të prekur nga një virus. Megjithatë jemi në një fazë le të themi më shpresdhënëse sepse vaksina është në qarkullim, kemi arritur tek doza e tretë, paktën për një përqindje mbase jo të kënaqshme në gjuhën e statistikave, por të paktën vaksina është aty. Secili që ka ndërgjegjen mund të shkojë dhe ta bëj. Shtojmë këtu dhe imunitetin natyral. Pra, në çfarë fazë jemi në raport me koronavirusin, me pandeminë, gjykimin tuaj si specialiste? Jo, unë mund të them që pa diskutim jemi në fazë shumë të mirë sepse para ne kemi një vaksinë që tashmë ka më shumë se një vit e gjysmë që ekziston. Pra, frika për një valë të egër, le të themi, nuk duhet patur, nuk duhet jetë apo jo. Nuk e besoj. Në fakt e gjithë Europa dhe gjithë bota ka një shtim të rasteve dhe një val infektimesh. Kjo vjet re në fakt, po unë nuk e besoj që vet Covidi do të ketë ata shpërsinë para 2 viteve ku realisht ishte në një fazë shumë të egër edhe varianti Delta, shumë edhe kishte një prekje të rëndë pulmonare, pra nëse virusi arrinte të prekte pulmonin edhe të ulte saturinë të oksigjenit, rikthimi pastaj ishte pak më i vështirë edhe mushkëria për të rikuperuar ishte më e vështirë. Ndërsa tani sigurisht jemi në një fazë tjetër, kanë variante të reja, po mbi të gjitha ka dhe vaksinë që ka më shumë se një vit e ca që në Shqipëri aplikohet, fillimisht tek personi shëndetësor, pastaj edhe në një pjesë të gjurë të popullatës. Ne jemi te doza e katërt në fakt tani, sepse ka filluar që nga maj që të aplikohet doza e katërt për ata me smundshmëri kronike dhe në moshën mbi 60 vjeç, kështu që ka dhe shumë të njohura. Pra ne dim shumë më shumë për Covidin tashmë se sa mund të flisnim para 2 viteve, ku nuk ishim të dhëna, ku nuk ishim protokolle, ku nuk dinim se çfarë duhet të bënim, ku nuk ishim, do të thonë kishim shumë konfuzitete brenda vetes, edhe mbi të gjitha vaksinën, sepse në fund ditës vaksina është një element shumë i rëndësishëm, pa diskutim nuk mund të them që ka mbrojtje 100% maksimale, sepse ti mund të prekesh edhe mund të infektohesh, por probabiliteti që ta kalosh më lehtëshëm edhe me simptoma më të lehta është më i rritur. Si u ka ndikuar punën? Të paktën ju jeni pediatre, pra keni le të themi një rutinë ditore masive, po e quaj me fëmijët, por ama tashmë kemi edhe Covidin nëpër këmbë. Dhe do të jenë
do të bashketojnë të dyja palët. Pra, viroza dhe stinus, Covidi në njërën anë, çfarë ju ka sjellë në punën tuaj? Po tani sa herë që rikthehet Covidi te ne, nuk mund të them se rikthehet një farë frike, po ka ca gjëra që edhe ne shpesh na friksojnë, sepse kemi frikë për veten që mund të infektohemi, mund t'ia ushqejmë prindërve dhe familjarëve të tjerë që kemi në shtëpi. Po tashmë unë mund të them që Covidi pas gati 2 vitesh edhe kam përshtypjen që do vazhdojë të gjatë të kthehet në një nuk mund ta them në normalitet, po në një viroz që mund të bashketoj me ne. Pra, do të ketë deri diku një farë zbutje të virusit, por her pas here do të ketë rikthime të tij. Pra, ne pam që një periudhë kohë ishim shumë qetë me një numër të ulët rastesh, 40 apo 50 raste në ditë, ndërkohë që tani kemi një shtim të tyre. Pra, do vazhdoj të jetë edhe tjetë prezente tek ne. Unë mendoj që pas një periudhë kohë mund të kthehet edhe si një viroz normale. Pra, mund mos jetë fare i nevojshëm pastaj bërje tamponit edhe këtyre gjërave tjera, sepse mund kalohet fare thjesht edhe ti mund mos kesh nevojshme të bësh shumë gjëra. Pra si një virus normale që ti ke temperaturë, ke ato simptomat e zakonshme. Përpara se të zaurojmë kohën që kemi në dispozicion, në vjet përgjithshme, çfarë bëjmë prindrit? Gabim tani që jemi në sezonin e verës, pra temperaturat janë drejt ekstremeve, janë tetë larta, kondicionerët bëjnë të vetën, nga një ambient i ngrohtë, në të ftohtë, pra ka diçka këtu që duhet të dimë dhe të bëjmë kujdes prindrit? Po prindrit ekspozimi në diell, drejt plazheve, gjithashtu. Prindrit në fakt në këtë periudhë duhet bëjnë shumë kujdes me fëmijët, e para sepse temperaturat janë shumë të larta dhe vera në fakt vetëm që sjell viroza, po ka edhe shumë problematika të tjera në lidhje me problemet e veshit edhe me problemet e lëkurës, edhe për shkak frekuentimit të plazheve dhe të pishinave dhe ndonjëherë probleme që mund të ketë aty me ndotjen mund të sjellë problematika të tjera. Megjithatë duhet bëjnë kujdes në fakt ja u themi sa herë që duhet evitojnë këto orët e pikut, që është ora 10 deri ora 5 apo 6 mbas dite. Nuk duhet fare fëmijët të nxjerrin në këtë periudhë kohe. Duhet bëni një kujdes të shtuar në fakt me ekspozimin në diell, pra të përdorin të gjithë ato elemente nevojshëm, një krem mbrojtës, fëmia të jetë tuajse i hidratuar gjatë gjithë ditës. Problem i rëndësishëm është një gjë shumë e rëndësishme është ushqimi, pa diskutim që në këtë kohë duhet shtohen shumë frutat edhe zerzavatet që kanë një përmbajtje të lartë ujë, ushqime të bëra në shtëpi, jo gjëra të blera, jo gjëra të konservuara, sepse probabiliteti që të bëjmë pastaj intoksikime dhe probleme është pak më gastrointestinale është më i rritur. Problem tjetër janë edhe kondicionerët. Në fakt prindrit sa herë bëjnë këto gabime dhe mund të kenë kondicionerin dhe nuk ja undezin fare në shtëpi. Ne rekomandojmë në fakt gjithmonë që të mbahet një temperaturë konstante, të paktën 26 apo 27 gradë në shtëpi, sepse nëse ti nuk mban kondicionerin dhe aty është një ambient shumë i nxehtë, pastaj ndonjëherë ka raste që fëmijëve ju hyjnë temperaturë dhe nga bën temperaturë dhe nga i nxehti. Kështu që në këto ditë duhet të kenë kujdes sepse në fakt pra ndikon, nuk është një legjendë urbane, le të themi, kalimi nga një ambient i nxehtë në një ekstrem tjetër që mund të jetë më i freskët, më i ftohtë. Ndikon apo jo? Sigurisht, pa diskutim, edhe shumë në fakt shumë probleme janë edhe për shkak të kondicionerëve, sepse ambientet janë shumë diskordanca e temperaturave është shumë e madhe, sepse shpeshherë tentojnë të mbajnë shumë freskët ambientin brenda dhe pastaj duke qenë që jashtë shumë vapësh ajo diskordanca shumë e madhe. Prandaj gjithmonë tendohet që të mbahet një temperaturë pak a shumë konstante, sepse pastaj fillojnë edhe shumë problematika. Kështu që duhet bëjnë kujdes, edhe virozat janë prezente dhe duhet të mbajnë e rëndësishme që të mbajnë kontakt me mjekun pediatër apo me mjekun e familjes për të rriturit, që pastaj ta vënë në dieni për të gjitha simptomat dhe problematikat që vetë fëmija ka. Ju falenderoj shumë që ishit në studio sot dhe ndam këtë bisedë bashkë me shikuesit për të kuptuar më shumë dhe si duhet të sillemi këto ditë. Faleminderit.